Ky këtuja shëllyer në zhavori amuna. Do thoni ju po ku je ai vran. E po ja që nuk jam i vrarë dhe këtu fillon historia ime për s'dytit. Mësë nisi ajtë tute. Ba! Ba që kleja të preft. Do you guys want to have a threesome? Chafa, ore! Qartau, Brunar! Do treshe, ore! Vandore! Ua! Urdo më treqar, do karikosh! E të qifësha, thori! Qemal, gjej pesës edhe kaloje. Do kishe të gjithë të pinim në e kafea, hanim në e salatorës bashku. Kush është? Johnny Sins. Po ti? Crazy girl. Pije këtë, o do bësh turbo. Pusho! Që ki që shikon? Kush je ti, o qifja? Wop! Wop!